Përfshia Zotin në gjithë shka që ti bën. Ai nuk është thjesht atje vetëm atëherë kur ti lutesh. Ai është me ty në çdo hap të rrugës tënde. Përfshia të në çdo detaj. Mos haro që çdo herë që ha ushimin tënd, ta kujtosh atë. Vendose në mendjen tënde edhe kur je duke punuar. Zoti do që të jetë pjesë e jetës tënde. Ai do që të ndihmoj ty që të arrish qëllimet e tua. Ai do të siguroj për gjërat që ti ke nevojë. Mos e haro atë, edhe kur je duke kaluar përmes dhimbjesh. Folja ti atëherë kur ti je i mërzitur. Ai do të jetë gjithmonë duke të dëgjuar ty. Trajtoj Zotin njësoj si që trajton mikun tënd të ngushtë. Ai gjithmonë do të ndihmoj ty. Rast vështirësie. Kujtoje Zotin atëherë kur ti je i lumtur. Falënderoja ti për gjithë bekimet cilat ti ke marrë gjatë jetës tënde. Shpesh ne tentojmë të harojmë atë, sidomos kur jeta bëhet shumë e zënë me punë. Por duhet që ta vendosim në atë në zemrën tonë, kudo që ne shkojmë. Imaginoni, ai është duke ecur me ju. Ja mban dorën tuaj në mënyrë që mos bini. Dhe ju do e përqafoni atë fortë kur keni nevojë. Ai do t'ju mbrojë pavarësisht se çfarë do të ndodhi. Mos e jetoni këtë jetë sikur të ishit vetëm. Zoti ishte, është dhe do të jetë gjithmonë me ne.